Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Njeriu i planit. Në ditët tona, plani është shndërruar në një prej çështjeve më me rëndësi. Duke pranuar planin si një parim të rëndësishëm për zhvillimin, popujt dhe shtetet për çdo gjë thonë plan. Ndryshe, as rritje bëhet, as zhvillimi i ekuilibruar, pulsi i shoqërisë rreh në planet e bëra. Me një aspekt tjetër, plani është edhe si parakusht për ta mbajtur trupin e shoqërisë nën kontroll, kurse i dërguari Allahut, paqja qoftë mbi të, nuk kishte as komision, institut ose organ planifikimi, as kompjuter madje. Ai merrte vendime në çast dhe pastaj vepronte për zbatimin e tyre. Dhe ai, alayhi selam, merrte vendime në çështje të tilla që ishin 100 vjeçare, 200 vjeçare, 300 vjeçare, 400 vjeçare, 2000 vjeçare, dhe duke mos lënë pas në asnjërin prej tyre ndonjë problem. E thënë ndryshe, askush nuk pati thënë ndonjë gjë në kundërshtim me thënien e tij dhe nuk pati thënë dot, kurse ai, alayhi selam, kishte një çështje tjetër të tijen që i thoshin kumtim. Dhe në këtë çështje, ai duhej të hidhte një hap të tillë që të mos lëviste më asnjë milimetër para, asnjë milimetër prapa, dhe ja, jeta e tij në shërbim të kauzës së kumtimit të fesë. Në Mek, pritje me një durim merimange, pritje e vazhdueshme me durim dhe ankth koralesh, pritje në krye të punës, të detyrës, qëndrimi brenda një pamjeje që mund t'i themi aksion i pazë, si nëmitja e thelle ujrave. Në këtë periudhë, urdhri për emigrim, djathtas e majtas, është krahas futjes ndoshta në sera për t'i mbrojtur të doptit dhe të paqëndrueshmit, shpërndarje së pamjes ndërsyese në një periudhë kur mungon të ekuilibri forcave, që aktivizimi thellësive që do t'u jepnin hapësirë rreziqeve dhe një veprim zbrazjeje ajri për të mos shkaktuar zëra dhe zhurm. Kurse në Medinë u ndoq një rrugë shumë e ndryshme, duke marrë parasysh formën e shërbimit, domosdoshmërit dhe nevojat e detyrës, forca jon dhe forca e anës kundërshtare. Në të vërtetë, ndryshimi strategjik me të cilin përballemi në periudhën Mekë-Medinë, si dhe në periudhat e mëpastajme, ka qenë domosdoshmëri e natyrës së procesit të rritjes, të pësimit të ndryshimeve strukturore. Në Mekë duhej vepruar ashtu se ashtu e donin kushtet, kurse në Medinë kështu. Po që e se i dërguari Allahut do të vepronte në Mekë siç veproi në Medinë, ky do të ishte një minus i madh për të. Por Zoti e kishte dërguar atë jo për të bërë gabime, por për të dhënë vendime të qelluara e për ta shpëtuar njerëzimin nga hutimi. Çdo hap që hodhi ishte premisa e hapit tjetër, dhe natyrisht, hapi tjetër rezultati i tij. Kur në jetën e tij, ai, alayhi selam, nuk hodhi hapa pas. Sigurisht, si mund të hedh hap pas profeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që pati nxjerr fitore nga disfata e Uhudit? Nuk pati hedhur, dhe me gjurmët e tij pati shkruar gjithmonë Muhammedur Rasulullah. Qëndrimi dhe sjellja e tij në çështjen e Hijretit është shembulli i gjallë i kësaj. Edhe Hijreti i Etiopisë, edhe Hijreti i Medinës u bën porta enigmatike të një epoke orientimi në Islam, të një periudhe triumfi të Islamit.